Derisa po përfundojnë numërimi i rezultatit të balotazhit për zgjedhjet lokale dhe po presim me hy në procesin e ri zgjedhor, atë të zgjedhjeve nacionale, diku në në ka fundi i dhjetorit po besojmë, nuk ndodhi këto ditë ndodhi edhe një një zhvillim i ri dhe relativisht i papritur. Dje dorëheqje nga kreu i partisë dha Memli Krasniqi i PDK-së. Arsyet e dorëheqjes ai tregoi, tha janë reflektim i mëhershëm dhe hapësirë e re në kuadër të Partisë Demokratike. Për shumë kënd kjo ka qenë befasi, qeverisja e Memli Krasniqit ka qenë në PDK ka qenë e bërë në një kohë shumë të vështirë. Si e tillë ajo ka qenë një qeverisje për mua personalisht e suksesshme, Memli Krasniqi i ka sjellë Partisë Demokratike të Kosovës një frymë të qetësisë, një frymë të të baraspeshës, si dhe një, një frymë të modernitetit. Sidoqoftë, ë Memli Krasniqi është Parti Demokratike, ai nuk ka jap dorëheqje nga politika, ne sigurisht se do ta shohim atë edhe më tutje, pjesë të skenës politike dhe pjesë të rëndësishme besoj të Partisë Demokratike të Kosovës. Po për të folë për këto zhvillime në Partinë Demokratike të Kosovës, e cila javën e ardhshme pritet që ta bëj, ta themi kështu, ushtruesin e detyrës ose kryetarin e ri, kemi anëtarin e kryesisë së PDK-së, zotin Ferat Shala. Faleminderit ju dhe mediumit juaj për mundësinë që po bashkëbisedojmë. Ferat, a je befasu edhe ti nga dorëheqja e Memlit e djeshme apo apo ju e keni ditë këtë më herët? Me thënë të drejtën, unë personalisht nuk e kam prit dhe nuk kam pas informacion, si me thonë, të fundit që do të kemi një situatë të tillë. Megjithatë, unë shfrytëzoj rastin që prononcimi im i parë pas kësaj ngjarje është ta falenderoj përzemërsisht Memli Krasniqin, kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, për punën, angazhimin, përkushtimin të gjatë, si me thonë, me dekadë, për Partinë Demokratike, po me theks të veçantë për gjithë përkushtimin e tij dhe rezultatet e arritura si udhëheqës i Partisë Demokratike në katër vjetët që po i lamë. Memli Krasniqi ka arrit që Partinë Demokratike ta sjellë një frymë dhe një koncept tjetër në një situatë jashtëzakonisht delikate që ishte vetë situata e përgjithshme në Kosovë, që ishte vetë Partia Demokratike pas shkuarve liderëve tanë historik në Hagë dhe normalisht në rrjedha që po ndodhnin politikisht në Kosovë. Prandaj Memli është figura qendrore që e ka balancu, e ka mirëmbajt, e ka zhvillu dhe trasu pa dalë nga binarët e historik Partinë Demokratike, pa marrë parasysh pozicionin e tij dhe vendimin e tij personal, që ne e respektojmë dhe e kemi respektu dje si kryesi, ai ka qenë dhe mbetet njëri nga figurat qendrore të Partisë Demokratike që i ka dhënë shumë partisë dhe vazhdon t'i jap me bindje të thellë që do të rrugëtojmë përsëri bashkë drejt fitoreve të ardhshme të Partisë Demokratike, drejt reformave eventuale, po edhe drejt synimeve për fitoren e shpejtë që na presin zgjedhjet nacionale tashmë që jemi në prag të tyre. Cila, mendimin yt, për, për cilat kanë qenë arsyet që mund ta kenë shtyrë Memli Krasniqin të japë dorëheqjen? Ai, në mendimin tuaj. Ai e tha edhe dje në kryesi, e tha para mediave, e tha edhe në paraqitje pramë në televizionin ose në emisionin Rubikon, është, si me thonë, reflektimi i tij personal mbi bazën e asaj që ka planifiku, ka realizu dhe ka zhvillu brenda këtyre viteve në Partinë Demokratike dhe konsideroj që ai ka dhënë të gjitha ato që duhet dhe ka dashtë t'i thotë dje gjatë tërë ditës. Ka qenë jashtëzakonisht i sinqertë, ka qenë jashtëzakonisht transparent, ka qenë jashtëzakonisht jo vetëm me pjesë të kolegëve dhe kryesinë e partisë, po edhe me opinionin e gjanë, shumë i hapur. Dhe pak lider gjanë që brenda ditës mban konferencë shtypi, Mban kryesinë e partisë mbledhjen jep dorëheqje dhe kthehet prapë në opinion të gjerë publik dhe i nënshtrohet një debati transparent dhe sqarues shterues politik. Si si e afekton, si e ndikon Partinë Demokratike e Kosovës, Demokratike të Kosovës në këtë moment kjo dorëheqje? A e len a e len në situatë të keqe apo jo? A e la Memli keq Partinë Demokratike në dorëheqje në këtë moment apo si me thonë kjo është një hapësirë e re, një mundësi e re e shpejtë për PDK-në? Jo, konsideroj bindje personale është, po dhe shumicës kolegëve, që dje normalisht që nuk e kemi përjetu lehtë, por që Partinë Demokratike nuk e len keq, sepse e ka pru në një stad shumë të mirë politik. kredibil, sepse e ka bo një opozitarizëm tash e katër vjet shumë të qëndrueshëm, sepse ka fitu shumë beteja politike në raport me një pushtet tepër abuziv në raport me shtetin, sepse ka fitu dhjetra landë juridike gjyqësore dhe e kemi shpërfaq paaftësinë qeverisëse të qeverisë, sepse po dje patëm ngritje të aktakuzave të kabinetit qeveritar të qeverisë Kurti për abuzim, afera të cilat Partia Demokratike, Memli Krasniqi, deputetët e kësaj partie me kohë i kanë ngrit dhe i kanë bo publike, normalisht falë edhe mediave. Sepse Partia Demokratike ka një numër më të lartë të deputetëve. Por i ka dy komuna ma pak, Mitrovicën dhe Drenasin. Saktësisht, do t'i kthehemi tash. A është kjo pra, barrë, Partia barrë edhe mbi Memlin Krasniqin? Partia Demokratike ka arrit numrin e votave më të lartë në viteve të fundit, po i kemi afru 200.000 votëshit. 200.000 vota tash janë pak. Partia, është vërtet pak, tash po dal aty. Partia Demokratike ka numrin më të madh të asambleistëve. Partia Demokratike ka përballu dhimbje e goditje të ulta të nivelit shumë të madh, sepse ne e dimë transformimin apo situatën që kemi ardhur këtu pas liderëve tanë. Partia Demokratike për shkak të rrethanave që ka pas, edhe Memli në këtë rast si lider dhe udhëheqës i saj ka arrit ta shty këtë proces të zhvillimit të partisë në rrethana kur nuk kemi mujt në kushte normale t'i mbajmë zgjedhjet e brendshme. Dhe Partia Demokratike është e vërtetë që për nga numri kemi dy komuna më pak, por rrethanat politike dhe të përgjithshme kanë qenë të tilla që ne ka qenë pjesë edhe reflektimit, normalisht. Po këtu jemi jashtëzakonisht, si me thonë, të përgjegjshëm dhe ne presim që Partia Demokratike në këtë moment Memli ka reflektu për të avansu gjithë këtë hecje të suksesshme të partisë, për t'u pregaditur hala më mirë për betejat e ardhshme që i kemi shumë të afërta në shërbim të partisë, në shërbim të qytetarëve, po mbi të gjitha për ta ndrruar këtë koncept qeverisës që aktualisht e kemi, për ta hjekur nga monopolizimi, nga uzurpimi që i është bo institucioneve të shtetit nga qeveria Kurti. Dhe ky ka qenë momenti i tij reflektues dhe e ka vlerësu që duhet një frymë pak më ndryshe, një koncept pak më proaktiv apo frytdhënës dhe koncept unifikues. Jam thellë i bindun që ideja, qëllimi dhe synimi i Memlit është në të mirë të shtetit e të partisë dhe këtë do ta bëjmë sepse Partia Demokratike e ka kapacitetin intelektual, njerëzor, profesional, e ka të kaluarën historike që din edhe këto faza, si me thonë, momentale të oscilimeve apo të krizave të vogla t'i kalojë. Zoti Shala, Memli, zoti Krasniqi tha se që një vjet kom, kom, kom mendu për këtë punë, kom analizu. A s'e keni vrejt hiç, domethonë, nuk e ka përmend ndonjëherë që mundet me lëviz, me ndrru rol? Po, shiqo, ai nuk e ka thonë qartazi që do ta bëj këtë, por ne kemi bisedu hapur, shtruat, edhe sukseset, edhe dështimet, edhe pengesat, edhe opozitarizmin, edhe mundësitë, edhe rrethanat. Do thotë ka qenë lider që ka qenë jashtëzakonisht i hapur në kryesi të partisë dhe në organet e partisë, në kryesi të gru, në grupin parlamentar kemi gjithmonë debat të shtruar shterues për problematika të caktuara. Dhe gjithmonë ka qenë, si me thonë, i hapur për të marrë mendimet dhe idetë. Vendimi në fund fundit ka qenë i tij personal dhe ne e kemi përshëndetur me keqardhjen më të madhe, po edhe me solidarizimin dhe me gatishmërinë që ai vetë e ka shprehë dhe ne jemi shumë të kënaqur që do të jetë pjesë fort aktive e Partisë Demokratike. Folëm pak për tash kur po e bëjmë edhe këtë analizën nuk po e bëjmë vetëm të qeverisjes të Memlit, po të Partisë Demokratike të Kosovës. Rezultati i zgjedhjeve lokale të 2025-ës është më më i ulët se ai i vitit 2021. Janë humb dy komuna, Mitrovica dhe është humb Drenasi, ku jeni ku jeni ju. A është kjo kujt është kjo fakt, faktura e kësaj humbje? A është faktura edhe kryetarit PDK-s apo jo? Shiqo, sepse posaçërisht humbja në Drenas, ë shumë shpesh është ha, është i është har, ha, faturuar nëpër studio televizive e zotit Krasniqi për shkak se edhe sulmi se, se për shkak se edhe fushatën zotit Lladrovci e kanë mbështetur dy njerëz në anti kundër Memli Krasniqi si kryetar të PDK-s dhe në anën tjetër Sami Lushtakut pra. A ka Memli, fak, është fakturë e Memlit kjo? Po dhe pastaj do të më tregoni edhe pse para dhe të dalim në te Drenasi. Në ne, ne nuk kemi hala rezultat të ligjshëm juridikisht për humbjen e Mitrovicës. Po do ta kemi. Nuk e dim. Ne jemi duke pritur proceset legale. Ne kemi ankimuar në instanca legale, ne kemi vërejtjet tona, ne kemi faktet tona, ne kemi argumentet tona të dëshmuara që atje ka pas ndërhyrje të vrazhdë, jo teknike, po edhe politike dhe institucionale. Një mekanizëm i tënë i shtetit ka ndërhy në proces dhe tashmë është e pamohueshme, pa marrë parasysh rezultatin final, që atje nuk ka pas proces normal zgjedhor. Atje ka pas ndërhyrje, atje ka pas një makineri e tonë institucionale dhe atje ka pas manipulim të vullnetit të qytetarëve, sepse tashmë janë dëshmitë publike, janë edhe në instancat e duhura dhe atje një proces është edhe në duar të organeve të hetuesisë. Dhe ne sigurisht që kemi kërkuar dhe kërkojmë që ai proces të ripërsëritet sepse nuk ka shkuar në vend vullneti i qytetarëve, për të mos thënë është manipuluar skajshmërisht nga instancat edhe politike qeveritare të qeverisë Kurti, nën udhëheqjen e direkte të tij. Megjithatë, Partia Demokratike ka shfrytëzuar dhe vazhdon të shfrytëzojë gjithë konceptin legal ligjor. Presim vendimet e instancave zyrtare. Po, por Mitrovica sot për sot është e humbur dhe Drenasi është i humbur. Pse ndodhën dhe a është këtu, a ka peshë këtu Memli Krasniqi? Shiqo, Pse i ndodhën Partisë Demokratike këto këto dy gjëra, edhe pse janë krejt ndryshme Mitrovica me me Drenasin? Ë, shiqoni, Krejt të ndryshme Nuk është çështje dhe do të ishte shumë gabim nëse mendojmë që çështja e individit i ka krijuar këto probleme. Këto janë procese politike, kjo është lojë politike, kjo është, si me thonë, planifikim dhe atje. Unë nuk mund ta përjashtoj, edhe pse ky është mendim prapë i ndamë prej asaj, që këto kanë mund të qenë pjesë e reflektimit, por Memli Krasniqi e tha pramë qartë, ky është reflektim ma shumë se një vjeçar. Normalisht ne kemi dashtë dhe mirë kemi bërë që në Mitrovicë kemi hy me një kuadër të ri, me një kuadër perspektiv, me një kuadër reformator, me një kuadër të pregaditur jashtëzakonisht, me një profesor të ri universitar. Kemi dashtë dhe kemi afru një kulturë tjetër qytetit të Mitrovicës. Kemi dashtë të vazhdojmë trashëgiminë dhe konceptin politik të partisë ta përmirësojmë bazën tonë, pushtetin lokal me kuadra të reja profesionale. Dhe këtë e ka bo në mënyrën më të mirë të mundshme lidershipi i PDK-së, praktikisht Bedri Hamza dhe Memli Krasniqi. Pra kanë qenë koncept që kanë dashtë ta lënë një trashëgimi politike dhe intelektuale në qytet. Rezultati ka dalë ky. Pa marrë parasysh rezultatin, konsideroj që Partia Demokratike dhe lidershipi i saj është fitues moral dhe politik në nuk është fitues ndoshta teknik, administrativ, po është fitues moral dhe strategjik në politikën e udhëheqjes dhe të menaxhimit të Mitrovicës. Në këtë rast, po e presim rezultatin final të çështjen. Zoti Tahiri, po Zoti Tahiri ka qenë dhe mbetet figurë e ardhme politike e Partisë Demokratike. Po po të shoh që do po do më ikë, di që nuk është e këndshme shumë. Jo për besë, po ti se këtu kam marrë me vullnet. Ka jo, jo, me ikë për një pyetje, jo për studio sa më puna. Të paktën unë e pata atë përshtypje. Çka ndodhi në Drenas? Qysh është e mundshme që ta themi kështu një individ, një individ mund të ketë pas aty grupe të tjera, por një individ si Ramiz Lladrovci arrit ta mund ta, ta mund një parti, Partinë Demokratike të Kosovës. Çka çka boni PDK gabim dhe pse ndodhi kjo? Shiqo, Partia Demokratike në Drenas, e thash, edhe në nivel qendror, normalisht që ka pasur dhe ka sfida. Ka pasur, si asnjë parti tjetër, debat të brendshëm dhe vazhdon të ketë të brendshëm. Partia Demokratike asnjëherë nuk ka qenë dhe nuk është, as në periudhën kur është qeverisur nga Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Enver Hoxha, edhe te Memli Krasniqit, përparësi e saj dhe vlerë e saj ka qenë debati dhe mendimi ndryshe që është leju ndoshta deri në kufijtë e fundit. Në këtë rast ka pas një koncept, ka pas një mendim, ka pas një proces politik të brendshëm dhe ai proces tashmë ka përfundu siç është rezultati aktual. Zoti Lladrovci ka kriju një nismë të re atje, ka fitu zgjedhjet, është proces i mbyllur politik, procesi vazhdon tutje. Pse e humbët Drenasin? Rrethanat janë publike, tashmë është kapitulli i mbyllur. Jo, jo, përqindjet e di, po pse? Rrëfimin pse? Arsyet e humbjes Drenasit. Sipas PDK-së në Drenas, edhe juve. Arsyet e humbjes së PDK-së në Drenas janë pjesë e procesit tonë të analizës, ende ne nuk e kemi mbyllë dhe nuk janë certifikuar rezultatet, nuk kemi ndonjë analizë të mirëfilltë, përveç asaj që shihet në opinion që kanjëherë është pasqyrë reale, kanjëherë fare s'është reale, sepse rrethana dhe specifikat kanë qenë të veçanta. Atje kemi pas edhe ma herët një iniciativë tjetër, Ideja ka qenë e unifikimit, ideja ka qenë e bashkimit, ideja ka qenë dhe mbetet që Drenasi ka qenë dhe do të mbetet, jam thellë i bindur në këtë pa marrë parasysh këto oscilimet e fundit, do të mbetet bazë dhe palcë kurrizore vërtet e Partisë Demokratike, e që në proces e sipër jam i bindur që vetë votuesit, qytetarët, po edhe lidershipi i PDK-së do të gjejë alternativën më të mirë të mundshme që Partia Demokratike të ecën tutje. Pa marrë parasysh rezultatin, Unë jam i bindun që gjenetikisht Drenasi është me PDK-në. Po edhe Lladrovci fitoi kuptimin duke thënë se jam jam i PDK-së. Po, nuk e kemi kontestuar, ajo është Po do me thënë që nuk nuk po kontestohet aty shumë po, përkatësia, afërsia e e Drenasit me PDK-në. Ka qenë një proces që është udhëhequr nga kryesia e partisë, proces legal, për herë të parë, transparent, ka ardhur rezultati dhe tash është kapitull i mbyllur. Lladrovci gjatë fushatës ja pas vnu synin Memli Krasniqit, ta themi kështu. Thotë që nëse fiton Drenasin ka ka me shkarku Memli Krasniqin nga pozita e kryetarit. Tash plot po thonë e rrëzoi Ramizi. Çka po do? Çka po mendoni ju? Nuk Unë nuk e besoj atë teori, e kam Nuk e besoj sepse vetë Memli Krasniqi, po edhe gjithë të tjerët edhe pramë e ripërsëriti disa herë që është reflektimi i mëhershëm. Pra, ky është proces reflektues i kryetarit të partisë. Memli Krasniqi ka reflektu fuqishëm intelektualisht dhe politikisht edhe para kësaj situate kur e ka kandidu në zgjedhjet nacionale Bedri Hamzën për kryeministër. Pra ka qenë hapi i parë reflektues intelektual, politik në shërbim të partisë e qytetarëve të vendit kur Bedri Hamzën vetë kryetari i partisë e ka kandidu për dhe kemi udhëheq një fushatë të suksesshme dhe kemi pas një rritje të konsiderueshme. Pra, kjo është pjesa e dytë e reflektimit tina që tashmë e ka hap portën edhe për pozicionin e dytë. Dhe unë besoj që ai pra me boni të qartë që hapi i dytë reflektues, intelektual, jashtëzakonisht i papërsëritshëm politikisht është që një kryetar partie E jap rastin në herën e parë dhe tash i thotë unë merr edhe partinë komplet. Unë merr edhe partinë, pra Memli Krasniqi po jap partinë Bedri Hamzës sipas jush? E ka rekomandu mendimin personal tina dhe e ka lënë në dorën e strukturave të Partisë Demokratike. Dhe cili është mendimi personal i juaj? Bedri Hamza është kryetari i partisë? Do të vendosë konventa të hanën. Po mendimin personal ta vendosë konventa. Qoftë kismet, por mendimi personal është që ai duhet të jetë dhe ta udhëheqë Partinë Demokratike nga e hanja tutje. Deri të hanën është Memli. Si me thënë, pse? Pse ndodhi kjo shtymje kështu? A, a, si me thënë, pse ndodhi kjo shtytje? Çfarë force po i jepet Bedri Hamzës në qoftë se bëhet kryetari i Partisë Demokratike? Shqo. Mos është, mos është humbja potenciale në Mitrovicë, arsyeja që do të një jap një krah shtesë. Jo, përkundrazi. Ne edhe kur ishte Bedriu, Bedriu ka bërë një fushatë të jashtëzakonshme në Mitrovicë dhe Bedriu fakti që kanë hyrë balotazh është sukses, por jo i mjaftueshëm. Bedriu ka qenë deputet i zgjedhur, e ka lënë punën e deputetit dhe ka shku në Mitrovicë dhe e ka marrë pushtetin. Bedriu ka pas qëndrim politik bashkë me kryesinë që me pregadit një kuadër çfarë e ka pregadit Arian Tahirin, profesorin e nderuam. Bedriu ka pas koncept dhe ka koncept sepse është pjesë përbërëse substanciale ekonomike dhe intelektuale e partisë dhe don me i dhënë të mirat e veta profesionale bashkë me Partinë Demokratike Kosovës, Kosovës e cila po lëngon dhe është e plagosur rëndë politikisht dhe ekonomikisht nga keqqeverisja katërvjeçare tashmë praktikisht në vitin e pestë jemi. Pra kapacitetet intelektuale të partisë Kryesia dhe lidershipi i saj po don me i afru qytetarëve dhe ajo është pjesa që ne e kemi konsideru dhe e konsiderojmë që për këtë kohë është personi më adekuat, më i pregaditur, më me përvojë, me një kulturë jashtëzakonisht të qartë, unifikuese, Bedriu, po edhe profesionale, që nuk e kanë asnjë subjekt tjetër, e tham me përgjegjësi. Dhe Ne, kur them ne po flasim si kryesi e partisë dhe po, si po. elektorat, normalisht që e kemi pa këtë vlerë tonën dhe është mëkat politik e njerëzor, po edhe intelektual, mos me ja kriju mundësinë Bedriut me hy në garën e ardhshme, por tash me hy hala më i fuqishëm, edhe si kryetar partie, edhe si kandidat për kryeministër dhe me kriju qeverinë e ardhshme. E keni thirrë konventë, do kemi zgjedhje të një kryetarit të përkohshëm, apo jo? Organet e partisë vendosin për të gjitha procedurat, sepse PDK ende është vonuar në mbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme të po. partisë. Ne kemi një vendim të Këshillit Drejtues që zgjedhjet e ardhshme të brendshme mbahen pas përfundimit, si me thonë, të procesit pranveror që do të kemi edhe procesin e zgjedhjes së presidentit. Dhe ne kemi obligative ligjore Pra do të kemi kryetar deri atëherë. zgjedhjeve. Nesër, megjithatë, të hënën vendos Këshilli Drejtues i partisë, sepse Këshilli Drejtues i ka një sërë kompetencash për ta zgjedhë dhe kompletu ekipin, po edhe për të caktu afate kohore eventuale për ndonjë proces të mëvonshëm politik. A pret konkurrencë në këshill në në konventën e PDK-së? Pra konkurrencë për vendin e parë, do të ketë votim, a do të ketë kundërkandidat? E thashë më herët, ne jemi vetmi subjekt që nuk kemi kufizime dhe nuk kemi vija të kuqe për ato çka i lejon rregulli, ligji, demokracia, statuti i partisë, po dhe transparenca. Mendim personal prapë e tham që nuk do të ketë Bedri Hamza kundërkandidat, por është e mirëseardhur nëse ke. Por PDK është është një subjekt i cili s'ka pas kurrë garë reale për kreun e partisë. Jo, nuk tham ashtu, po Partia Demokratike, organet e kanë vendosur gjithmonë. E di, por s'ka pas garë reale. Ne, sidomos në, jo, ka pas garë, si s'ka pas garë reale. Garë reale është zgjedhë nga strukturat e mrenshme, nga A-ja deri në pikën e naltë është zgjedhë Kadri Veseli. Konkurrencë ka pas, konkurrencë, kundërkandidat real, konkurrencë reale se garë, zë zgjedhjet brendshme reale ka pas, po. edhe zgjedhjet e Thaçit, mirë, por nuk kanë pas, nuk ka pas garë mes kundërkandidatëve në Partinë jo, Demokratike. Nuk ka pas, sepse edhe kur ka pas po. kundërkandidat, ju kanë qenë për sy e faqe. Kanë qenë situata të tilla, gjëm, ne e dimë si është zhvillu jeta politike në Kosovë, ne e dimë si është zhvillu historia e këtij vendit, ne e dimë që ky subjekt për të cilin po diskutojmë, në momente të caktume ka qenë A-ja dhe Zh-ja e institucioneve dhe e lindjes së këtij shteti vetë. Prandaj, ky është proces historik i cili na ka bërë shumë krenar. Ferat, a ka me ndrru veç kryetari, a, a parasheh që ka me pas lëvizje në kryesi, kryesi në pozicionime, kryesi, se kryetari me sa drejt, me sa di unë ka drejt ta, ta, ta riaranzhoj kryesinë i PDK-së. Shqo, momenti, Apo kam gabim? Momenti kohor, mo jo, nuk e ke gabim, momenti kohor, kur ne jemi në prag të zgjedhjeve nacionale dhe me ngulm vazhdojmë të kërkojmë sa më shpejt që ne të shkojmë në zgjedhje nacionale për hir të shtetit e të vendit, për hir të asaj që ne ta zhbllokojmë që sot nuk kemi as buxhet e asgjë tjetër, ne do të thotë do të bëjmë ç'është e mundshme në rrethana të tilla që ne të jemi sa më unik, sa më gjithë Pa e prish unitetin, por si me thënë për... Nuk prishet uniteti i Partisë Demokratike, këtë të garantoj Nuk e besoj as unë, në këto momente, jo. Nuk prishet uniteti, Vlerat e saj janë shumë më të mëdha se interesat e ngushta të individëve të caktuar që eventualisht por nuk ka, dhe në këtë relacion do të thotë do të bëjmë ç'është më e mira për interes të partisë, po edhe për interes të proceseve të ardhshme fituese që Partia Demokratike është fort e pregaditur që me e marrë pushtetin nga viti i ardhshëm. Kur po e pret, kur mendon se do të jetë data e zgjedhjeve dhe a është a është data e zgjedhjeve që mund të vjen diku 28-in, potencialisht 21-in, po dhjetor, si me thonë, e, a është e volitshme për PDK-në? Konsideroj që tashmë nuk kemi hapësirë... E di që keni një 7 dhjetorin? Po. Jo, unë konsideroj që tashmë teknikisht është problem me u majt ma herët se para 21 dhjetorit. Absolutisht, po. Dhe eventualisht me 28. Që me 28-in për shkak të festave shumë çka tjetër nuk do të ishte shumë e preferume, megjithatë në secilin opsion që shkojmë, ne aty jemi të duke u pregadit dhe ne do të jemi të gatshëm për këtë punë dhe kemi caktu brenda një afati kaq të shkurtë edhe konventën, për këtë punë kemi bo dhe po i bëjmë këto ndryshime, për këtë punë po e bëjmë këtë reflektim që ne të jemi 100% në shërbim të qytetarëve dhe të institucioneve të shtetit. Pra, ka pas E përmendi dje edhe presidenti, se tash po dojna me hi në në diskutim pak nacional, do të shkojmë pak edhe për ekonominë. I kemi diku edhe një 20 minuta, të flasim pak edhe për temat. Dhe po du me nis me buxhetin, edhe presidentja dje bëri një farë presioni ndaj partive opozitare për buxhetin. Po edhe edhe Kurti që sa kohë po po tenton të lënë fajësinë për buxhetin te partitë opozitare. Si është çështja kështu? E para, a ka PDK-ja votë për Glauk Konjufcën në qoftë se del në votim dhe si do ja bëni për buxhetin? Puna e buxhetit, me thënë të drejtën, është institucionalisht. Nuk po flas si individ për presidenten, po si pozicion politik Sepse po përdoret, po përdoret, po përdoret edhe për pagat PTK-s, po, RTK-s, pra, po përdoret fakti që opozita s'po jep Nuk kisha pas qef asnjë presidente në situatë të tillë juridike dhe kushtetuese, në një pozicion të tillë me po kaq anus, kaq politike dhe kaq jo korrekte. Se presidentja po thotë ka drejt mu me miratu kuvendi buxhet ose me jo, zgjat. Po flas për presidenten e cila mundohet dhe orvatet që të jetë, si me thonë, zëdhënëse e qeverisë Kurti, e në këtë rast e din sa Presidentja zëdhënëse e qeverisë Kurti. Po, ndryshe derisa ajo e fajëson opozitën për moskonstituim të institucioneve dhe për mosmiratim buxhetit, nuk mund ta kuptoj ndryshe. Pra, nuk është faji i opozitës, faji është i atyre që e kanë fitu votën e nuk kanë pasur vullnet politik me kriju institucionet e shtetit tash e 9 muaj. Dhe këtu vjen, sa i përket çështjes së votës për zotin Konjufca, qëndrimi i Partisë Demokratike nuk ka ndryshu dhe nuk ka mundësi me ndryshu tashmë, nuk ka votë për qeverinë Kurti, sepse ky është Kurti realisht, veç me një emër tjetër dhe këtu nuk kemi asnjë luhatje ne. Por për çështjen e buxhetit, Partia Demokratike e Kosovës mbetet në qëndrimin se e, e saj që është është antikushtetues çfarëdo veprimi në buxhet pa u konstitu pa, pa u bë qeveria. Po mëse po thu po bisedojmë, unë jam deputet që kam dhënë betimin. Po. Dhe kush është institucioni që mu ma sjell buxhetin? Cila qeveri? Kur unë hala nuk këtë mandat juridikisht Na s'kena kriju qeveri. Presidentja tha e dërgoj unë zgjatjen. Po s'mundet presidentja, kush e ka pregatit presidentës? Cilat janë organet, procedurë është, ligj është, rregull është, kushtetutë është, çështja e miratimit, e debatit, e kalimit në komisione parlamentare deri te miratimi. Pra presidentja nuk është që s'i din. Po pe lun rolin e zëdhënëses. Dhe këtu është fatkeqësia e madhe. Nuk ka bazë ligjore me ardhë nga këto instanca nga kjo qeveri në detyrë apo në ikje apo si t'i themi juridikisht, me e pru. Qysh ka mundësi të njëjtit njerëz e votojnë buxhetin në qeveri e që të njëjtit janë edhe deputet, me ardhë me votu edhe në kuvend. Dikush tha s'votojnë ata. Kjo dikush tha, do thotë ka ardhur presidentja dhe ata që kanë bërë këtë punë, me thotë dikush tha, dikush tha, nuk është kjo lojë mahallash. Pra kjo është anomali juridike dhe logjike dhe kjo nuk mund ndodhë dhe këtë nuk mund ta tolerojmë. Sepse është 100% antikushtetuese. Po, por zoti Shala, si me thonë, mos ky mosvotim i buxhetit nga opozita po po tentohet po tentohet të ndërtohet si një si një fajësim ndaj opozitës, si një fajësim i cili do të ketë efekt elektoral. Si do të ikë opozita kësaj këtij fajësimi, si do të ikë kësaj barre të përgjegjësisë që po që unë po besoj që gjatë fushatës zgjedhore do të tentohet t'i vnohet opozitës. Këtë rast po flas me Partinë Demokratike, ju s'e keni gajlen e tjerë. Po, unë nuk e kam problemin edhe nuk marr obligim me fol për opozitën. Natyrisht për Partinë Demokratike. Flas tash për këtë rast. Partia Demokratike ka qenë e qartë që nga dita e parë. Ç'është e vërteta as ofertë politike e as private nuk kemi pas që të jemi pjesë e asnjë kombinimi me flas me lëvizjen Vetëvendosje. Pra, moralisht, juridikisht, në aspektin kushtetues, Ne nuk kemi përgjegjësi sepse nuk na është dhënë mundësia që ne me e provu vehten. Me nëntë muaj, me dhjetra shkelje kushtetuese kemi ardhur në këtë pozicion. Qeveria Kurti, lejo dy fjali, qeveria Kurti për me mbulu skandalin menaxhues katërvjeçar, aferat korruptive, izolimin e vendit në arenën ndërkombëtare, humbjen e mbi 1.5 miliard euro fonde të ndryshme nga Bashkimi Evropian, fondi i rritjes mbi rreth 900 milion, fondet Tash po thonë opozita po humb 1 po, miliard, afër 1 miliard fonde nga BE-ja. Jo, pikërisht është qeveria dhe izolimi i Kosovës, largimi i gjithë partnerëve strategjik që tashmë i kanë dekretuar dhe politikisht i kanë thonë ne nuk të hyjmë brenda mo se je antikushtetues dhe problematika tjera ekonomike, rritja si kurrë më parë e shkallës së importit dhe aferave korruptive në energji, aferave në sektorë tjerë siç ishte rasti i rezervave shtetërore, po orvatet që t'i manipulojë opinionin e gjanë me çështjen e buxhetit tash në fund vitit kur gjithçka ma ka përfunduar. Folët për energjinë, jemi në dhjetor, tash fakturat nëntor, nëntor, po në dhjetor dhe janar pritet të ashpërsohet dimri. Fakturat do të vinë më të larta. Çka po ndodh në këtë sektor, në sektorin e energjisë? Energjisë. E di që e njeh mirë dhe e përcjell. Po, e kemi fatkeqësisht prapë e them, ato që kemi parashikuar na para 4 vjetë kanë rezultuar të vërteta. Sot kena disa lëndë. Dhe kena edhe ish drejtorin nën hetim dhe nën arrestim apo nën procedura juridike për keqmenaxhim. Kur në historinë e vet merrne, shiqoni statistikat, memorien institucionale nuk kemi importuar kaq shumë energji dhe ato me bazë të dyshimtë të kompanive. Pse po importojmë kaq shumë energji? Po Sepse është keqmenaxhu sektori, ka ra niveli i prodhimit, ka ra niveli i mirëmbajtjes, është rrit, është e vërtetë konsumi dhe janë rrit interesat e institucioneve shtetërore për me ble energji përmes dorës së zgjatur të kompanive që i ka krijuar enkas për këtë punë. Statistikat zyrtare e tregojnë që kurrë në 5 vitet e fundit nuk e kemi pas shkallën më të lartë të importeve të sektorit energjetik. Pra, në anën tjetër, janë ndërpre investimet kapitale, nuk ka zhvillim ekonomik, nuk ka vende të reja punës, konsumi i energjisë rritet, nevojat për import rriten. Anomali ekstreme, buxheti është shpenzu, rezultatet nuk shihen. Pra, politikë krejtësisht jo në interes të vendit. Për interesa krejt Çka na pret këtë dimër? Dimni na pret Prap, nuk them që ka me pas reduktime se këta janë pregadit për me importu dhe janë dhe po importojnë prej kujt? Po importojnë prej kompanive të dyshimta që tashmë janë nën hetusi dhe nuk e kam plan me fol me emra të përveçëm sot, sepse Jo, fol me emra të përveçëm po sot. Po tashmë janë të njohura afera e Noas. Po, pra prej Noas ende po është importi. Janë të njohura kompani të cilat sot janë në proces që kanë punu dhe kanë operu, që kanë lidhje të afërta me këshilltarë e ambasadorë të kryeministrit Kurti. Janë të njohura të po, gjitha Martin Berishaj, Martin Berishaj, kompani tjera që janë pa akreditim, procesi është tu u majt. Procesi gjyqësor është tu u majt. Janë të njohura veprimet që tashmë në emër të tregut të lirë kanë lind dhe po lindin kompani që janë të kabinetit qeveritar. Janë të njohura veprime anormale si me thonë të planifikimit dhe të rritjes së çmimeve, ju garantoj që i gjithë sektori energjetik, edhe me të ashtuquajtun rregullator të pamvarun, që s'është më i pamvarun, na pret që brenda muajit prill, maj, me pra, pas prapë rritje. Po. Në kohën kur do të rishqyrtohen tarifat, do të kemi rritje. Pse, prapë është, prapë është shtrejtu çmimi i rrymës, a pse këta kemi jo. Planifikimi, Harmonizimi jo i mirë. Shiqoni, përcillni mbledhjen e fundit të bordit të zyrës rregullatorit. Mund ta gjeni nëse ka pas media aty nuk e di. Kanë qenë mbi 85 pika të rendit ditës dhe vlerësone vetëm pikën e rendit ditës 44 45. Pra, në këtë situatë janë dy pika që u dashtë me u miratu plani i projekteve dhe i zhvillimit dhe i prodhimit nga, vitin nga e kalum. Nga keku. Nga keku. Dhe kanë operu ma shumë se një vit pa plan. Dhe planin e këtij viti e miratojnë në dhjetor që u dashtë me miratu në dhjetorin e vitit kalum. Është e mundshme kjo. Është e mundshme, publike në webfaqet të ZRRE-së i ka ata që e shohin. Pra shihni ku është plani i vitit 2025 nga gjeneratorët e Kosovës. S'ka plan. Publik nuk ka plan. Si ka mundësi që ende punon gjeneratori prodhues pa miratim planit nga rregullatori? Për çfarë gjeneratori keni fjalën? Unë? Për çfarë gjeneratori? Për çfarë gjeneratori? Keku dhe kapacitetet tjera gjeneruese energjetike. Dhe çka ndodh? Ata kanë bërë çka kanë dashtë. Kanë prodhu sa kanë dashtë, në fund vitit tash planin e bijnë dhe e miratojnë. Në këtë fazë është bën skajshmërisht si me thënë, operimi dhe favorizimi i madh i biznesit me energji. Përndryshe, unë nuk e kuptoj, edhe vetë kur e kom pa në web faqe, pikë të rendit ditës, sepse për shkak ngarkesa politike edhe më ka ik, si ka mundësi që në këtë vit ne s'kena plan fare të prodhimit. Domethënë, plan prodhimit Keku s'ka dorëzu në ZRRE. ZRRE-ja s'e ka miratu, Keku nuk e di a ka dorëzu. ZRRE-ja nuk e ka trajtu, pra nuk kena dokument bazik institucional. Sepse aty pastaj fillon bilanci energjetik. Po, po saktësisht, mbi të cilin planifikohet prodhimi. Kjo mundëson pastaj të rritet çmimi i rrymës sa don nga para këtë kohë. Mbi plan bëhet planifikimi i prodhimit, i remonteve, investimeve dhe i importeve. Pra, mbi cilën bazë juridike sot kemi importu gjatë tanë vitit. Ky është sektori, si me thonë, më së shumti që e ka dëmtu dhe po e dëmton bazën ekonomike të vendit. dhe është kupola korruptive e qeverisë Kurti. A do të ketë efekt kjo në zgjedhje? Meqenëse i kemi në dhjetor. Unë besoj që qytetarët tash po e shohin, një. Dy, besoj që njerëzit janë duke e ndje faturën. Tre, bizneset kanë krizë dhe problem të madh sepse kanë dalë në treg të furnizimit pa pregaditje, pa furnitor solid dhe pa koncept të qartë. Mbi të gjitha, ata ma shumë se kush tjetër po e vujnë me faturat që po i paguajnë e kështu me radhë. Fatkeqësisht janë shu shumë vene punës, shumë kompani për shkak kësaj e kanë minimizu dhe tashmë edhe numri i të ikurve nga Kosova është shumë i madh, veçanërisht i kuadrave. Kështu që në rastin e fundit po mbyllet dhe u mbyll praktikisht njëri prej gjigantëve industrial në Kosovë më aktivi që ka qenë Feronikli. Unë e kuptoj që ka koncepte. Asnjë hap institucional shtetëror që ka pas mundësi shteti me subvencionu, jo me i dhënë pare, po s'pakut me leju me marrë thëngjill, e ka obligu Feroniklin, ka disa vite që e kom përmend edhe në Kuvend, me ble thëngjill në Mal të Zi, e 5 kilometra e ka Bardhin dhe Mirashin nuk i ka dhënë. E ka sanksionu me gjitha politikat e KPMM-së, e ka çu nëpër gjykata për të kalumen historike, jashtë çdo logjike menaxheriale dhe sot Feronikli u mbyll, 1000 familje mbesin pa punë, Kosova nuk ka eksportues të metaleve më. Po. Por kjo është politika e qeverisë Kurti në raport me industrinë minerare, Trepçën e ka pru para falimentimit, sot Trepça ka mbi 37 milion euro borxhe, 35 katra i ka sipas auditorit të qeverisë Kurti, pra KEK-u po ashtu para falimentimit, industria nxjerrëse dhe minerare tjetër është mbi 500 kompani presin për licencat Komisionit Pavarur për Miniera dhe Minerale. Abuzim me tërë industrinë. Abuzim klasik me tërë industrinë dhe korrupsion. Dhe si e patë aktakuzën dje ndaj ministres së Tregtisë Industrisë, zonjës Rozeta Hajdari? Me thënë drejtën e përshëndes organet hetuese dhe të rendit. Konsideroj që ne kemi debatu shumë herë, personalisht këtë çështje e kam përcjellur nga afër dhe e kam ngritur në prezencë të kryeministrit, e kam dhënë me fakte dhe shifra, me data dhe me fatura, me shuma dhe me gjitha ato që janë edhe i gjen njeri lehtë në webfaqet e kuvendit. Megjithatë, unë deri vonë kam besu që është një gabim. Po kur e kom pa që edhe vetë kryeministri është pjesa thelbësore e kësaj afere korruptive, kur ka marrë vendim dhe e ka nënshkru shkeljen e haptë të procedurave ligjore, atëherë ka pas tjetër qëndrim. Pra, muj me të thënë me bindje të plotë që atje në krye të asaj afere korruptive është kryeministri vetë, sepse ka dy vendime së paku që ai ka firmën e vet e të cilat ai nuk u dashtë ta bënte ato, ndryshimin e procedurave dhe çka është hala më e rëndë, vetë kryeministri e mbron. E mbron një aferë të tillë ku mjetet janë dhënë dhe malli s'ka ardhur. Pra matematikë mm -hmm. shumë e thjeshtë. Mm -hmm. Dhe mbi të gjitha, sot nuk e kem asnjë reagim. Tash po bëhen dy ditë, afera është publike, drejtësia ka vepru, drejt, ai nuk e njeh drejtësinë, nuk shkon me dhënë sqarimet, por nuk del as politikisht me sqaru opinionin. Nuk ka shku, po s'ka. Çka ka ndodhur me grunin, ku është vaj, ku është sheqeri. Pra ju po thoni që Kjo akuzë ka me shku përtej, zonjës Jo, ka me shku, po ka firmë, ka nënshkrim. Ka nënshkrim kryeministri Kurti. Mund të jetë edhe viktimë fare, zonja Hajdari. Po përgjegjësia nuk e shfajson atë sepse është ministre. Po aja do të flet në drejtësi, çka ka ndodhur me procedurat. Jo tashmë edhe edhe një pjesë e landës është publike nëpër media, vërtet është aferë. Po fatkeqësisht nuk është veç kjo. Janë afera tjera që janë jashtëzakonisht në, në zhvillim e sipër që Dëgjoni, 3.5 miliard buxheti i vitit të kaluar, i këtij viti, asnjë projekt i realizu. Mjetet janë shpenzu. Ku është infrastruktura? Ku janë projektet kapitale? Shkalla e realizimit tyre sa është? Përveç skemave sociale që edhe ato i ka bërë duke shkel ligjin mbi ndihmën shtetërore, kanë nda mjete dhe sot E kemi këtë situatë çfarë e kemi. Kryeministri pi ik përgjegjësisë, por ë. Por do të shohim se çfarë do se se çfarë do ndodh. Për fund, çfarë pritjet e Partisë Demokratike nga zgjedhjet e ardhshme? Partia Demokratike Nacionale e kem fjalën. E kuptova. Partia Demokratike është duke u përgatitur me dinamikën maksimale dhe presim që ne me kryeministrin e ardhshëm Bedri Hamza ta udhëheqim qeverinë, shumë shpejt t'i krijojmë institucionet, shumë shpejt ta miratojmë buxhetin e ardhshëm, shumë shpejt të fillojmë punën në kthimin e shtetit në normalitet politik dhe ekonomik. Sepse e kemi edhe çështjen e presidentit. Çështja e presidentit është tema e dytë që na pret dhe tema e parë prioritare është formimi i institucioneve dhe miratimi i buxhetit dhe fillimi i proceseve politike. Çështja e presidentit është faza e dytë dhe ne sigurisht do të gjejmë gjuhë, mundësi dhe bashkëpunim, do të jemi të hapur për gjithë ata që dojnë ta kuptojnë dhe ta mbështesin konceptin politik dhe zhvillimor të Partisë Demokratike. Faleminderit shumë, zoti Shala, faleminderit për intervistë, është hera e parë më duket në në Blic Interview. Po. Falenderoj shumë edhe suksese të uroj. Ishte kënaqësia ime, faleminderit ju për punën dhe për mundësinë që na keni dhënë.